Një nga gjërat që unë do të shpërfit do të da bëj gatshme, do të kam kërkuar si nder antarëve të borë në tërorët, mi apin pamit filmike pra, se ka dhe pamit filmike nga surmi agresioni i zotë e zari. Pamit të cilat janë siguruar në brëndësit të banesës? Po. Okej. Pra në banesë kishte kamera? Ka filmime. Ka filmime. Atër këto do shërbejnë për të zbardhur edhe të vërtetën. Do shërbejnë edhe për të kuptuar se si ka ndodhur ngjarja vërtet. Me sa di unë, Princi Lega, tashmë lehtësia ti Princi Lega, i ka vënë në dispozicion dhe organeve gjykatuese të vendit, do pamë, disa nga do pamë. Qartë. Desha të kuptoj, po. Dhe që një të duar shumë ty, do doje që të pamë të gjithë ti ekskluzive. Falimderit, okej, falimderit e rion. Do ndimojnë bitë gjithat për të zbardur të vërtetën se qëfar ka ndodhur aty. Por, deshat kuptoj, Aulona, ti fole për dy denoncime. Një denoncim e kuptojmë që e ka bërë Princ Leka për dhunën e ushtruar nga Ish Vjeri. Denoncimin e dytë. Po dhe Elia pretendon që është dhunuar. Pra, Elia e ka bërë denoncimin që është dhunuar nga Princ Leka, jo Gjergj Zaharia që është dhunuar. Po sepse në momentin që ata janë zënë, pak të informacionet që vinë nga komisaratin nëmër një që është në poheton këtë qështen, është që në momentin që ata të Zoti Zaharia, për gjithashtu edhe Princ Leka, janë grindur me styre, kam rritur në banes, kam rritur edhe Elia, dhe teksa kanë tentuar, gjithashtu pretendohet që dhe ajo është dhunuar nga Princ Leka. Tani, është dhunuar në këtë rast, apo është dhunuar dhe erë të tjera? Sepse në disa media është shkruar si kur ajo ka pohuar që është dhunuar dhe erë të tjera, ka pas dhunat mardhënje. Me sa informacione unë kam, edhe me sa informacione kam siguruar nga komisaratin në mëni, thonë që nuk ka bërë denoncime më herët. Dhe më thënë, ajë pretendon, madje thuhet që ka disa gërvishtje në trup Elia në momentin që ka tentuar, si pas burimeve që ka tentuar të ndërhy për të shuar, dhe më thënë, sherin mes babajtë saj edhe Princ Lekës, dhe aty ka pretendon që është gërvishtur nga Princ Leka. Dhe të dy personat, si Elia Zaharia, por ashtu edhe Princ Leka, kanë kërkuar urdhër mbrojtje nga policia. Po pamje që disponon e rioni, i ka policia? Po, ja ka vënë në dispozicion. Ja ka vënë në dispozicion policisë. Që që ato pamje do nga tregojnë më shumë? Besoj ato pamje do zbardhin gjithë, nëse egzistojnë pamjet brënda tek dhoma ku ka qënë Princ Leka me vajzën, por edhe si që pretendojnë ata dhe gjatë largimit i bje që ato dohenë më shumë dritë. Por deri tani nuk, vetëm këto procedura janë kryer. Ja ta përfshime edhe avokatin, Aulona, po. Avokat, me informacionet që kemi, kush rezikon nëse rezikon dikush dhe nëse e vërteta del në përmjet të videove, dhe ishte gjëja me e mirë. Por nëse nuk eksistojnë këto video dhe nëse nuk janë këto materiale, si mund të zgjitë të gjithë qështje? Videot janë gjëja me e mirë, kuptohet që pritet qëfar do dali prej tyre, por kuptohet dhe kjo goditja me statuj që pretendohet, duhet të egzistoj një raport mjeko-ligjor që duhet marrë, duhet jetë marrë faktikisht, dhe si shu tha, princi ka shkuar për ndim mjekësore, pa tjetër aty dëlshohet një raport nga mjeku. Të që nëse është një goditje tjilë, konfirmojt edhe nga mjekët do të tuash. Kjo goditje egziston, pikërisht, konfirmojt edhe nga mjekët, kjo ndimon më pas organet hetimore të cilët do të vendosin se kush do të marri urdhër mbrojtje, sepse si që tha, të dyja palet kanë kërkuar. E këtë disha të dyja, tani kemi të dyja palet që kërkojnë urdhër mbrojtje. Kuj do t'ja jap gjykata urdhër mbrojtjes? Gjykata do t'ja jap i personët i cili ka ushtruar dhunën, ka ushtruar goditje, në varet se kush do t'dali fajtori pra në këtë rast. Do mbrojnë viktimën në këtë rast? Po, viktima pa dyshim do mbrojt, se do dali nga kush ka ardhur sulmi. Kjo del në përmjet hetimeve dhe kuptohet edhe sa i rëndë është ai sulm. E dëgjove çfarë tha Aulona? Në Shqipëri tha nuk para merren në procedime për persona që janë më shumë se 70 vjeç, apo nuk e di se sa është zotëria në këtë rast. Jo, nuk merren shumë seriozisht. Për vepra që dënohen lehtë dhe kuptohet kjo është një vepër nuk ka dënim të rënd, jo nuk merren procedime, procedimet kuptohet që merren edhe ndiqet penalisht, por në disa raste nuk jepet dënimi me burgim. Kështu që në këtë rast kuptohet është lënë në gjendje të lirë, do të vazhdojë hetimi, nuk e shmang mundësinë ligjit dhe të arrestimit të tij nëse vërtetohet kjo goditje. Patjetër. Me statut dhe duhet të kemi parasysh që është një fëmijë në mes. Pra, nëpërmjet vendimit që do të marrë gjykata me urdhër duke lëshuar urdhën e mbrojtjes, mund vendosë edhe përkohësisht kujdestarinë e vajzës kush e ka, se për momentin po kuptojmë që e ka mamaja. Por nëse del që... Po kanë bërë një lloj marveshje të palët, me sa kuptuam. Nëse besoj janë proces divorci ende, nuk vendosë kujdestaria. Avokat, një avokat po ndërhyr në këto momente, më ka çuar një mesazh dhe thotë, në këtë rast që ende dhunë në familje, thotë, ka burgim.
edhe për zotin Gjergj Zaharia. Sepse nuk janë ndarë, kështu që parimisht ata nuk e kanë konkluduar procesin e ndarjes. Po, janë ndarë, ka burgim, edhe të janë ndarë. Dhe nëse do ishin ndarë, është ndaj ish Krushkut, kështu që ka burgim, edhe nëse ish Virrit, po. Ish Virrit. Ta pyes Erionin dy gjëra. Erion, së pari, vajza e mitur, vajza e vogël e çiftit ka qenë aty prezente e pranishme kur ka ndodhur gjithë kjo ngjarje? Po, ta kjo është më gjë më e rëndë të thua. Paragrafi 4F thot pikërisht në prezencë të miturve dhe të familjarëve të tjerë, është edhe më grave situata. Po, domethënë princi ka qenë me vajzën në dorë kur zotëria ka ngritur zërin, ka uluritur me çfarë më shton, ëh? E kuptoj, kuptoj, sipas informacioneve që ke. Nga disa njerëz që ka qenë brenda aty, princi ka kërkuar, ka kërkuar disa herë që largohet zotëris. Edhe diçka tjetër doja të të pyesja. Nuk kam mjaftuar me këtë, më ka parë që princi ka qenë shumë i qetë. Ka, domethënë, flasim për një njerëz që ka gjithë jetën që stërvite, trajnohet për të gjëra, për të situata. E kuptoj, po. Dhe, të lutem, Erion, se do ta ndjekim, edhe më tutje natyrisht këtë çështje për të kuptuar pak më shumë. Kjo është më Erion, kjo është më e rëndë që kemi këtë rast. Është palë tretë, pra ai është më e dhimbshme, është vajza që prandaj të pyeta. Ka parë, ka përjetuar, e sidomos, Erion është më keq është që princesha Geraldin është shumë e lidhur me teatrin. Është me shtypje vajza, pra. E kuptoj. Vajza, pra, princesha e vogël është shumë e lidhur me teatrin. E kuptoj, e bën edhe më të vështirë situatën. Padyshim situatë shumë e vështirë. Mund jetë lidhur edhe shumë me gjyshin, dhe kur shek këtë pamje, dhe kur shek këtë pamje, nuk janë të thjeshta për t'u analizuar. Doja të ndryshoj rrjetin e kujdestarisë, gjithmonë flas kujdestaria e përhershme kur të vendoset për pasi të bëhet zgjidhja e martesës, nëse vërtetohet që kjo vajzë, ky fëmijë rritet në një mjedis, ku gjyshi i dhunon babain apo nëna, se varet se ka pretenduar të që Elia ka dhunuar, ka grisur kujdestarin. Po mund të humbi kujdestarin e vajzës. Mamaja, pra siç ndodhi rëndom që fëmia situatë shumë e vështirë, po doja të kuptoja diçka e rion. Pak më përpara the ne le të themi punonjësit apo antarët e pallatit mbretëror e dinim që do përfundonte kështu. Pse nuk e kuptova pse? Jo, nuk thashë do nuk do doni që të përfundonte e tillë, pra menduam që do diçka mbaroj në mënyrë civile. Ah, okay. Kjo situatë, pra, ndarja këtu do ishte civile, palët u morën vesh, diçka shkoi mbar. Domthonë me sa diun ka marrëveshje me. Pra nuk kishte shenja sipas këndvështrimit tuaj që mund të çonin edhe mund të bënin që të mendonin që mund të kishte një skenë të tillë. Për ne, sigurisht për ne është rufen qiell të hapur kjo gjë. Shokuse. Kemi pritur një cilë të tillë nga zonja Zaharia. Qartë. Ne kemi domthonë një gjë që un kam dhimbje këtu është se zonja Zaharia përveç që është vajza e Gjergj Zaharia, në gjithë ato vajza një jut madh shqiptar, një aktorit madh që është shumë muja. Qartë. Po shqiptu i të njëri ka marrë më shumë. Erion, fatkeqësisht koha në dispozicion për këtë copës ka përfunduar, je i ftuar. Sigurisht ta vazhdojmë dhe ta diskutojmë, besoj edhe ditën e nesme nëse do të ketë elemente të tjerë për ta vazhduar këtë diskutim. Të falenderoj. Ti lëmë edhe organet bëjnë punën e tyre dhe ta zbardhin. Faleminderit shumë Erion, faleminderit Aulona, Dea, faleminderit që qëndrove sërish me ne. E mbyllim këtë copës dhe shkojmë në publicitet, kemi ende të tjera tema për diskutuar. Kemi sarëm pas pak.